Thanë të drejtë në qasja dhe apeli I komisionarit për zgjerim për moshë qëtësuse, nuk mund të ketë iniciativë rajonale në qo se gjithë aktert apo gjithë partnert nuk janë të barabartë, dhe në qo se analizoni diskursin e funit apo vitet funit të debatit dhe të diskutimin në Serbi, situata është alarmante dhe qëtësuse, në aspektin psikologjik një debatit tilë, një dialogit tilë nuk është motivus, po është larguz, dhe si mund të kemi pjesë, do thot e një tërsiet të tilë, qo se ne nuk kemi të barabartë, flitet për dokumentat të ndryshme, flitet për harmonizim dhe marveshje, mi po gjithmonë Kosovar do tjenë të hendikipuar. Prandaj besoj që apeli kërësor I komisioneri kërëme qenë të zgjidhen problemet në Balkan, dhe të në Balkanin për një morë, dhe të vazhdojt me iniciativat egzisuse. Nuk e besoj që mund të ketë zgjidhet problemet duke prodhuar iniciativa nga iniciativa. Por ju thua nëse pa u zgjidh problemi Kosovë-Serbi, nuk mund të ketë hapsirë për diçka tjetër. E vërtet, Ta është që më rusi përbashkët I zgjidhë gjitha probleme në Balkanin perdimor, nuk është ashtë Kosova, asë Shqipëria, është vetëm Serbia, sepse borimi problemeve në Bosnia dhe Hercegovinë, borimi probleme në Maltezi, borimi probleme edhe në Macedoni, e mos flasim për Kosovë, është Serbia, dhe fati gjitho iniciative nuk është një duart tjerëve, po është një fatin e do të një duart të Serbis, dhe deri sa do të kemi një Serbi që promovon kinse kultur demokratike dhe vokabularin shprese ka do të më të ashpër se të viteve të dhejta e të mëdhejta, vërtet është një paradok që si duket Evropa nuk është duke kuptuar, po është qetësuese që nuk është duke kuptuar dhe Shqipëria. Çdo gjë që është e mirë për Kosovën, me automatizëm është e keqe për Serbinë, po çdo gjë që është e mirë për Serbinë, është shumë e keqe për Kosovën. Dhe në këtë drejtim besoj që Shqipëria do duhet të rezistonte Kosovës dhe të refuzonte. Kishme qenë shumë rrugë sot në konferencë për media. Shqipëria asesi nuk, ju thuani, nuk do duhet të bëj pjesë e kësaj iniciative duke e ditë çështjen ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Në qoftë se do ta themi një fjali të tillë, ne do të hasim në ofendime të shumta në Shqipëri, se në fund fundi sot dominon në Shqipëri një tezë e tillë që jeni të pavarur, nuk ka drejt kosovarët na përzihen. Është e drejtë e tyre, është fat që shteti pavarur. Juridikisht është korrekt. Absolut, mi po në këtë drejtim besoj që Kosova meriton për krahe më të madhe. Mi pa ajo çka duhet të bëj Kosova, nuk duhet të gjeneroj politikë refuzuese, duhet të tregoj maturi dhe pjekuri dhe gjithmonë të jemi të gatshëm për iniciativa të mbështetur nga vendet evropiane, nga shtetet e bashkuara të Amerikës, por vetëm si vendet të barabarta dhe të mos jetë për shembull një fusnot, një presje, një 2-4-4 gjithmonë penges që të blokohen prodhimet, shërbimet të mëdha dhe kapitali I Kosovës. Marim perspektivën e Shqipërisë, e kemi kolegun nga Euronews, Ardit Hoxha, drejt për drejt nga Tirana. Ardit, përshëndetje. Mirëmbrëma. U qetësu Tirana, se veç PD-s ishte edhe ky takimi I Ballkanit të hapur dhe asesi të qetësohet kryeqyteti shqiptar. Ende nuk jemi aq të qetë në fakt, edhe sot ka